Koalicioni i organizatave për mbrojtjen e fëmijëve në shenjë pakënaqësie për moskonstituimin e Kuvendit dhe ndikimin e kësaj bllokade në mbrojtjen e fëmijëve, organizon aktivitetin me moton "Karriget tuaj nuk vlejnë më shumë se jeta dhe mirëqenia e fëmijëve". Jam Donjeta Kelmendi, përfaqësoj koalicionin e OJQ-ve për mbrojtjen e fëmijëve. Jemi sot bashkë këtu me organizatat anëtare në këtë aktivitet ndërgjegjësues për të shpreh pakënaqësinë tonë për mos konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës, ndikimin që kjo bllokadë ka në proceset e mbrojtjes së fëmijëve. Kjo bllokadë po shkakton stagnime në reforma dhe në procese të ndryshme të mbrojtjes së fëmijëve, prandaj jemi këtu bashkë me organizatat anëtare për të bërë thirrje drejt deputetëve që të reflektojnë dhe të ngrisin përgjegjësinë e tyre institucionale përballë nevojave dhe vështirësive dhe realitetit të rëndë të fëmijëve në Kosovë. Procese të shumta janë stagnuar sa i përket mbrojtjes së fëmijëve, duke filluar me politikat sociale për mbrojtjen e familjes dhe mbrojtjen e fëmijëve. Një mori projektligjesh kanë mbetur të pamiratuara, procese të stagnuara, sikurse projektligji për ndihmën e asistencës sociale, i cili pritet të ndikojë në reduktimin e varfërisë së fëmijëve dhe fuqizimin e familjes, projektligji për të drejtat, njohjen, vlerësimin dhe përfitimet dhe shërbimet për personat me aftësi të kufizuar, i cili pritet të ndikojë në rritjen e shërbimeve dhe qëndrueshmërisë së shërbimeve për të gjithë fëmijët pa dallim të cilët janë me aftësi të kufizuara. Ka stagnuar po ashtu reforma e nisur me ligjin e ri për shërbime sociale, projektkodi civil, i cili parasheh rregullimin më të mirë dhe mbrojtjen më të mirë për fëmijët pa kujdes prindror. E gjithë kjo pako e projektligjeve ka qenë e paraparë të miratohet në vitin 2025 dhe kemi stagnime në këto procese. Krahas fushës sociale, stagnime ka po ashtu dhe në fushën e shëndetësisë, një mori ligjeve kanë mbetur të pamiratuara, projektligji për shëndetësi, projektligji për shëndetin mendor, projektligji për ndalimin e pijeve energjike për personat nën 18 vjet, fëmijët, pra të gjitha ajo këto janë pako të ligjeve të cilat ndikojnë në shëndetin dhe mirëqenien e fëmijëve. Po ashtu pa një kuvend të konstituar, dihet tashmë që shërbimet sociale në vazhdimësi përballen me krizë të financimit, sikurse sektori publik ashtu dhe jo qeveritar, dhe projektligji për financat e pushtetit lokal, po ashtu procesi rreth miratimit të tij ka stagnuar. Ky projektligj parasheh krijimin e një granti të veçantë për shërbime sociale, i cili do t'ju dedikojë komunave për mbrojtje të fëmijëve dhe mbrojtje të familjeve. Krahas mandatit ligjvënës të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Kuvendi ka po ashtu rol, mandat mbikëqyrës për zbatimin e ligjeve apo monitorimin e zbatimit të ligjeve. Ky vakum institucional sigurisht që do të ndikojë në ulje të llogaridhënies në sistemin e mbrojtjes së fëmijëve. Në situatën të cilën jemi si shtet, duke pas parasysh dhe masat e Bashkimit Evropian dhe vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për tërheqje të ndihmës ndërkombëtare në shtete duke përfshirë të Kosovën, është momenti që deputetët të përmbushin përgjegjësitë e tyre kushtetuese dhe institucionale në mënyrë që të kenë parasysh interesin më të mirë të fëmijëve. Pikërisht ky aktivitet ndërgjegjësues është mesazh për të gjithë deputetët e Kuvendit, pa dallim, pra pa asnjë përjashtim për gjitha partitë politike. Ne thirrjen ju ua bëjmë deputetëve, sepse ata kanë marrë janë zgjedhur bazuar në vullnetin e popullit dhe përfaqësojnë të drejtat dhe interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe ne në emër të koalicionit OJQ-ve për mbrojtje të fëmijëve, në emër të fëmijëve dhe familjeve, japim këtë mesazh drejt deputetëve që përgjegjësitë e tyre kushtetuese të përmbushen dhe të kenë gjithmonë, në vendimet e tyre të kenë parasysh interesin më të mirë të fëmijëve. Ne si koalicion do të shohim, do të analizojmë situatën pas këtij aktiviteti dhe sigurisht që në bashkëpunim me organizatat anëtare dhe bordin drejtues do të marrim edhe vendime dhe veprime të tjera. Dua të rikujtoj po ashtu që situata të drejtave të fëmijëve në vend nuk është e mirë, siç e dim. Statistikat në fushën e mbrojtjes së fëmijëve janë alarmante. Ne kemi një përqindje të lartë të përdorimit të dhunës ndaj fëmijëve, rreth 72% në bazë të dhënave të fundit të fëmijëve deklarojnë që përjetojnë forma të dhunshme të disiplinimit brenda mjediseve familjare. Kemi një përfshirje të lartë të fëmijëve në punë të rënda, rreth 5% të fëmijëve në Kosovë janë të përfshirë në punë të rënda. Fëmijët me aftësi të kufizuar dhe personat me aftësi të kufizuar po ashtu kanë sfida jashtëzakonisht të mëdha në marrjen e shërbimeve të tyre. Përdorimi i drogave dhe substancave të tjera narkotike është në rritje vit pas viti, tashmë numri ka kaluar rreth 30.000 përdorues në Kosovë, ku fëmijët dhe adoleshentët çdo vit po bëhen më shumë pjesë e kësaj statistike. Mosha e përdorimit të substancave narkotike ka rënë, në 2018 ka qenë mosha mesatare e fillimit të përdorimit të substancave narkotike 18 vjeç, përderisa tani më ka rënë në moshën 16 vjet. Po ashtu, të dhënat tregojnë edhe në fushën e shëndetësisë dhe në fushën e arsimit që nuk kemi situatë të drejtave të fëmijëve, domethënë të mirë. Në fushën e arsimit, siç e dim që testi i kënaqshmërisë vit pas viti rezultatet janë shumë të ulta, rreth 50%, ndërkohë që PISA e radhit Kosovën në vendet e fundit, domethënë në listën e shteteve duke.